Partia Demokratike si subjekti që ka depozituar 4 vite më parë kallëzimin për vjedhjen e votave në Dibër, i kërkon prokurisë që t'i vënë në dispozicion gjithë informacionin e nevojshëm për mbylljen e hetimeve nga ana e saj për dosjen 184. Nëpërmjet sekretarit përgjithshëm Gazmend Bardhi, Partia Demokratike kërkon që të njihen me të gjitha aktet e dosjes hetimore dhe më pas do të bëjë ankimimin e vendimit në gjykat. Partia Demokratike do të ankimoj vendimin e prokurorisë për dosjen 184 të manipulimit të zgjedhjeve në Dibër. Për këtë arsye, PD-ja i kërkon në prokurorisë dosjen e plot 184 dhe vendimin e saj për këtë çështje. Pas kësaj, i hapet rruga ankimimit të çështjes në gjykat. Sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi e bëri kërkesën me cilësinë e kallëzuesit 4 vjet më parë të krimit të blerjes së zgjedhjeve në Dibër. Partia Demokratike theksoi se drejtësia nuk bëri drejtësi me dosjen 184 dhe pushimin e çështjes për urdhëruesit e manipulimit të zgjedhjeve, duke nisur me Edi Ramën. Hetimi i nisur mbi bazën e kallëzimit të Partisë Demokratike zgjati më shumë se 4 vjet, me synimin taktik të palishëm për të tejkaluar afatet procedurale për të shmangur ndëshkueshmërinë e personave që kanë kryer krime elektorale, thuhet në kërkesën e dërguar nga sekretari përgjithshëm i PD-s. Partia Demokratike shpreh edhe një herë bindjen se hajdutët e vërtetë të zgjedhjeve duhet përballen me ligjin në çdo kohë dhe kushdo qofshin. Njofton se lia e Partisë Demokratike. Kujtojmë se ditën e premte nga prokuroria e Dibrës është bërë me dije se nga ky institucion janë mbyllur hetimet për dosjen e vjedhjes së votave që mban numrin 184.